Po, veç dy qartësime të rëndësishme mendoj që duhet me i bo se jashtojnë kualitetin muhabetit. E para, qeveria e Kosovës nuk është ka ndalon financimin e Serbisë për Serbët në Kosovë. Ok? Munëm, përveç që e dim, po ju citoj pak edhe prej intervistës e mbrëmshme të ambasadorit Amerikan në Kosovë, i cili postiera shta. Si pas kushtëve pranuara nga Kosova, është pranuar që Serbia ka absolutisht të drejtën për të ofruar mbështetje financiare për komunitetin etnik serb në Kosovë. Gjithashtu, thase, nuk është sekret që Serbia mbështet sistemin shëndetësor dhe arsimor në Kosovë. Sigurisht, Serbia do të vazhdoj të ketë të drejtën të vazhdoj të financoj dhe të mbështes këto dy sisteme. Pra, qartësimi parë duhet më bo. Kosova nuk është ka endalon financimin e servet dhe Kosovës nga Serbia. Kjo e para. Pare, Serbia ka me dërgu në Kosovë prapë. Dalimi është në çfarë lloj valute ka me i dërgu. Kjo, po, kjo është e po, jo, se ka shumë, ka plot njerëz që thojnë në mjaft u financuën servet e Kosovës nga Serbia, e strukturat paralele, e kriminale, e nuk jën ka e dinë që prapë mundën me u financu. Kjo e para. E dyta, është dilema, nuk ekziston asnjë deklaratë publike, asnjë aktori ndërkombëtar i cili thotë që ky vendim është i gabuar dhe s'duhet më marr. Pra, nuk ka kundërshtim për Kosovën sa i përket këtij vendimi. Pra, Kurti nuk ka nevojë me bë luftë me asnjë institucion a individ që përfaqëson shtete të perëndimit se apo bën gabim apo bën mirë. Pra, krejt komunitetin ndërkombëtar është ka e përkrah Kosovën në vendimin e vetë të drejtë e të ligjshëm e kushtetues për me funksionu brenda territorit vetë me një valutë. Okej? Okay? Po nuk ka luftë këto. Tash, nëse që kjo është që ka substanciale, që shë thatë pak edhe jo, nëse që kjo është temë super e rëndësishme për Kosovën, ndërkombëtarët, veçanërisht Amerikanët, po i thojnë Kurtit, krejt shka o dashtë me boti, para prakisht, është më koordinu pak me na njoftu një herë, edhe me marrë një fushat, të azojmë 2 muaj, 3 muaj, ku i edukon serbët e Kosovës se si ka me u transformu mënyra se si i pranojnë para që ju vinë nga Serbia. Tash, logjika thotë, nëse që kjo është që ka që rëndësishme edhe përmbajtësore, kur ti që ka sen ka ditë, pra, që ka i ka kushtu që qeverisë të Kosovës me shku një 2 muaj ma heret, me ju thonë Amerikanëve, kemi njët me boqështu, edhe me i përgadit një 10 reklama me i eduku serbët e Kosovës për që ndryshem. A kanë mujtë me bo qëta? Po. A ka kushtu diçka me bo qëta? Jo. Pse nuk e ka bo? Sepse, s'kish mujtë mu kryu që kjo ide, që eksistan publik, si kur këtu po bohet një luftë e madhe në mes të një kryeministri sovranist, që po dënë me shtria që sovranitetin edhe valutën, e kretë përëndimi po i thujnë ma, a mo kë, për sovranitetin e shtetit po e bënë. Këto lojna, këto forët lëdhëta, lëshkojnë, lëdilëshojnë Nicaragua, anë Zimbabwe, kë bashkë me ambasadorin Amerikan. Albin Kurti e ka pranu marveshjen, e cila ka qenë investimi maj madhë diplomatik i 5 vjetëve të funit i komunitetin ndërkombëtar. Që shë dini, mu edhe mjau qitu një nga rastet, me 30 mars 2023, Kurti, në Rubikon, thot, jo që ka marveshje, po fakti që nuk eksiston në nëshkrimi nuk e cënon as pakat marveshje. A i thot, a jeni sigurt, se ministra ju i po thot, s'ka në nëshkrim, thot, nuk ka lidhje. Marveshja, thot, është e pasenushme, e pashbëshme. Në nëshkrimi është i parënësishme, edhe thot, është ligjërisht e obligushme. Pra, Kurti e ka pranu marveshjen, pra komunitetin ndërkombëtar ja ka servu një marveshje, me rase leje, ku Kosova nuk fiton njoje, mirë po, fiton autonomi territoriale, autonomi territoriale e ka qytë këshiltari i vetë Kurtit në qëtë studio. Cili? Sërbicë, asociacioni. Jo Kosova, po asociacioni. Qysh? Autonomi territoriale fitojnë sërbët asociacioni, jo Kosova, se u shprejë gabinë. Asociacioni, pra, Kosova nuk merë njoje, Serbia merë asociacionin, i cili është maj fuqeshëm se sa të gjithë na e kemi supozu, Kurti e pranën, lutët me nënshkru, tjetra. Kosova ka pranu marveshje për energjin, e cila një kompani shtetërore serbe bjen Kosovë për mi marë faturat e rrymës.